shala, ndërru në kolegë ministra, ndëjqis i punës e misionit sociale, i arsimit, i planifikimit dhe ambientit, i zhvillimit ekonomik, i ministrisë inovacionit, ministria transportit, ndërru në kolegë tjerë prezent, pra deputet, oda ekonomike e Kosovës, Amerikane, oda e prodhuzve, ose alianca Kosovare biznesit, të gjithë pra oda Gjermane, dhe kolegë të insioneve tjera që përfasohet. Në takimin e fundit, ne i nxjerëm disa obligime për bashkëtar, edhe u vlerësu se është me rëndësi pra që takimi i radhës në bëhet pra para se me mbyllë muaj shkurt, në mënyrë që ta sigurojmë një vazhdimësi pra të atyre obligimeve, atëherë u dha edhe një garantë se do të kemi edhe sekretariatin pra dhe ju falenderoj për angazhimin e juaj që këshilli kombëtar për zhvillim ekonomik këtë sekretariatin në mënyrë që vazhdimësia pa të jetë pa them ashtu jo vetëm në efektet e veta si vazhdimësi, po të jetë adekuate. Unë e sot ju kësha lutë që kohën që kemë para vete, sa, pra në bazë të detyrave të para pame, të fokusohemi në ato që janë ma të tashme, edhe një kësisht nëse mujmë, pra kohën e mbetur dhe në takimin e arqëm, ta parashohim pra për detyra që parashihet zbatimi ose janë ma urgjente dheri në takimin e arqëm. Nuk ka dilem se pa një kodinim tjilë për bashkët dhe pa rolën e se cilët për nesh, pra do t'jete fësirë me siguru një agendë mirë fillë zhvillimit ekonomik. Ajo që dëshiroj sot me ju nëzitë me e thonë, është edhe një aspekt i caktum. Unë e këmë bo disa vizita në për kompanit ndryshme, edhe atje i këmë marë disa kërkesa prej tyre. Për shembull, në disa situata më kanë pytë, të zonë, a ka mundësi grey period, a ka mundësi periudhë të investimeve, ku nuk paguhet tatim në një periudhë caktume, ose më kanë pytë edhe, a ka mundësi për përkrahje financiare, për situatën e hapjes, ose atje ku hapën venet punës. Kanë marë shembullin ose të Serbisë ose dikun tjetër, ku me rasin e hapjes vendet punës, nga buxheti publik, përkrahen pra kompanit. Kom marë edhe disa pyetje tjera, edhe një shqetësim, është të çështja e pagave, një pjesë e sektorit privat, pra është shqetësume, se rritja pagave në sektorin publik, i nxjerrat pozita më të vështira. Pra, këto janë tri tema që i kom vequ une, gjatë disa komunikimeve që kom pas, pra i kësha paracitu jo për me nxonë rendin e ditës, edhe për mos me respektu e rendin e ditës sotëm, po vetëm si impute, pra i kësha sidhë si kontributet mijat për takimin e sotëm, eventualisht por edhe për kohën që vjenë. Ne i kemi diskutu e pra herën para kësaj si detyra për e klizhin e punës edhe për e klizhin e pushimit Lehonis, unë pëndale me kaq, e lusë kolegun tim, pra në teras ministrin Shala, që është edhe koordinator, që të vazhdoj me uheqin e takimit, në basë të rendit ditës dhe temave të parapame. Ju faleminderit shumë. Faleminderit, nderuar kryeminist. Atër para se të filloj me rendin e ditës, fillimisht dëshiroj të konstatoj korumin e këshillit kombëtar për zhvillim ekonomik.